Edhe pse u tha se takimi në bashki prodhoi zgjidhje për krizën e transportit urban, nuk ndodhi kështu. Këtë të martë, në Tiranë, autobuzet vazhdojnë të qarkullojnë me gjysmën e kapaciteteve. Autobuzet në qarkullim vazhdojnë të jenë të reduktuar. Asgjë nuk ka ndryshuar për shoqatën e transportit qytetas, edhe pas takimit me kryebashkiakun Veliaj, dhe për pikat e dakordsuara, paqartësitë mbeten. Ne jemi në pritje nga zyra nga Departamenti Financiar i Bashkisë Tiranës të mënyrës se si mund të bëhet efektiv kjo ndihmë. Kjo shumë për çfarë periudhe do të jetë? Për një vit, një muaj? Ende nuk e kemi qartë. Duhet është gjithçka për t'u sqaruar ende. Drejtori i Transportit Publik në Bashkinë e Tiranës Anton Punavia nga ana tjetër thotë se deri në bërjen aktiv të fondit, numri i autobusëve në qarkullim mund të shkojë në 70%. Pasi subvencioni të bëhet efektiv në fillim të vitit tjetër, ne do jemi në kushtet e kontratës përpara pandemisë. Por deri në marrjen e parave, operatorët e transportit urban duhet plotësojnë kushtet e bashkisë. Tjetë GPS i instaluar nga ana e Bashkisë Tiranë dhe serveri akomodohet pranë Bashkisë Tiranë. Administratorët e linjave urbane, megjithatë, thonë se kanë GPS të instaluar prej vitesh në të gjitha linjat. 100% e flotës së transportit publik në Tiranë është e monitorueshme shumë thjesht nëpërmjet sistemit GPS dhe ne këtë e kemi implementuar prej vitesh. Tu mund të shohim lëvizjen e secilit prej autobuzave sipas targave përkatëse. Përveç kërkesave ndaj bashkisë, operatorët e linjave qytetase kërkojnë nga qeveria heqjen e TVSH-s për biletën, akcizën për naftën dhe taksën e qarkullimit.